mund të takoj shqiptarë të cilët kanë 30 vjet që nuk marrin një pronë. Ma takova një ditë një tirans, dem babadem në mund të quaj shu, i cili tha i shikon të fa flok të mi, tha, kur kam hyrën këtë muhabet, tha i kam pas flok të zeza stepë, ishte bërë barë. Pra, njërës të cilët nuk po shijojnë do të pronën, jo vetëm për fëmijët e tyre, po s'po shijojnë do të pronën për nipat e tyre, po da ma shumë. Njërës për të cilët së rolladen në për zyra për një certifikat me vitet tëra. Pra, kjo shkarkimi energjisë që i marrin shqiptarëve nga mëngjesi deri në darkësh të mbashëm. Domethënë është shqiptarët un habitem si s'kan bërë një revolucion, nuk di të frikshëm ku djegin institucione, djegin dokumente, pas kanë pas shqiptarët kanë përshtymin duhet jemi të parë në botë për durim, pasi kemi një popull shumë i duruar. Pra shumë i duruar. Ti sheh që nuk zgjidh një hall që se gjëja që ta caron më shumë shpesh herë me sa i mirë ne bëjmë edhe me humorin sulu i themi. Pra, Çenkuela ka pasi problem të cilin ka 7 vjet që nuk e zgjidh dot dhe papritur sa shkon stopi zgjidhet. E kupton pra, do të thotë që ky problem. Atëherë, ndodh sepse është burokraci, ndodh sepse është burokraci, ndodh sepse është qytetari nuk është i pari. Pra qytetari nuk është i pari në listë. Qytetari është një hallëxhi atje që, okay, po jepi një përgjigje evazive. Pra si ka mundësi që zgjidhet kur shkon një televizion? Jo vetëm stopi, po gjithë emisionet investigative apo një media e rëndësishme apo një gazetar. Pra do të thotë që pas a pas i mënyrë për të zgjidhur. Dhe do të thotë që ata nuk kanë dashur ta zgjidhin, jo se nuk kanë mundur ta zgjidhin. Kështu që ne lumturohemi kur zgjidhin probleme të tilla, ne zgjidhim çdo ditë probleme të tilla. Nga një tull, avash avash e gjela, nga një tull, një burë këtu, një tull atje, se nuk ka formë. Po, lexoja këto ditë edhe në portale të ndryshme, që ne ishim vendi i 10 në botë përsa i përket çmimit të naftës. Yes. Edhe... Ja dolim sa ditë. Të pak të njemi për një gjë të tjetët. Edhe shoh një popull që vazhdon të mos reagoj. Ka patur disa protesta... Se nuk ekziston shoqëria civile. Shoqëria civile, shoqëria në Shqipëri, shoqëria civile është një mit, është një që nuk ekziston. Ta them ty Gent sepse të shoh her pas here që përveç se promovon artin edhe punën që bën për ditë, je i përfshirë edhe në kauza të ndryshme sociale. Shoqëria civile nuk ekziston. Janë fraksione të partive të ndryshme, të cilët futen o për të prishur punë apo për të çuar ujë ke mulliri i tyre. Pra, fraksione të PD-s apo të PS-s apo të LSI-s çrëndsi ka, por nuk ekziston shoqëria civile gri. Pra shoqëria civile e cila është realisht gri, që është apartiake. Dhe tmerrit është që nëse ti del proteston ti të thonë, "Oh, ky është aktori i PD-s, ky është aktori i Berishës, apo ky është aktor." Dhe nuk e perceptojnë dot shqiptarët që ka edhe ngjyra tjera përveç çiklaminit të PS-s, blues PD-s apo të kuqës LSI-s. Pra ekziston edhe një masë gri, e cila është kjo masa qytetar, e cila për fatin tonë keq po largohet çdo ditë. Dhe ne do ta përjetojmë për herë më tepër këtë gjë. Pra, po ikën masa gri, shoqëria civile gri po largohet. Shpesh herë edhe unë realisht e mendoj të largohem. Kam ato momentat, pulset e mia. Dhe mirë po ka njerëz që e çojnë deri në fund. Me keqardhje them që kam miq të mi të cilët vendosen dhe janë larguar përfundimisht nga Shqipëria. Nuk e shikojnë më. Unë do ta vazhdoj edhe pak luftën, sa të ngjelë edhe ca fishek të fundit, por vjen një moment që lodhesh. Gente, ke menduar ndonjëherë të bësh pjesë e